Samiti të krerëve të Ballkanit ku do të diskutohet integrimi në Bashkimin Evropian i parapriut rryeza e guvernatorëve. Madje bankat duket se do të jenë pjesë e Bashkimit Evropian më para se vendet të anëtarësohen. Integrimi në sistemin evropian të pagesave si një mundësi e pagesave digitale do të duhet të diskutohet me Unionin brenda këtij viti. Në diskutimet e nisura në Tiranë, u tha se kjo do të lehtësojë edhe më shumë tregtin, duke sjellë në vëmendje se Bashkimi Evropian është partneri më i madh në këmbime me Shqipërinë. Ministri Mete shton edhe impaktin në investime. Për afrimi i sistemeve tona të pagesave me ato të vendeve evropiane do të nxjisë aktivitetin tonë si destinacion investimi. Investitorët do të kenë besim më të madh në stabilitetin dhe efikasitetin e sistemit tonë financiar. Ai krijon po ashtu një fushloje të barabartë për të gjithë vizitorët evropian që vijnë, të cilët do të përballen me atributet të ngjashme pagese për sa i përket kostos, kohës dhe sigurisë, si në vendet e tyre. Guvernatori i bankës Genseko solli në vëmendje se Shqipëria ka dalë nga lista gri e vendeve për pastrimin e parave. Po ashtu ai tha se Shqipëria është gati të dorëzojë paraqeshori dosjen për të përfshirë në sistemin evropian në të njëjtën kohë kërkoi edhe për homologët e tij. Mundëson kryen e pagesave ndërkufitare më eficiente në termat të kostos, kohës dhe sigurisë. Lehtësimi i kryes së pagesave ndërkufitare me Bashkimin Evropian pritet të nxjisë dhe zgjerimin e marrëdhënieve tregtare me BE-n, partnerin tregtar kryesor të Shqipërisë. Ndërkaq përfaqësuesit e Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore sugjeruan të zhvillohet një fushatë ndërgjegjësimi në mënyrë që edhe konsumatorët të jenë më të qartë për formën e re të veprimit mbi pagesat.